Në zënësit e shkollës filore, Zanel Hajdini në Prishtinë janë të gjithë shumë të talentuare të dashur. Talentin e tyre për muzike vuri në duke, arsimtare e tyre Lirie Haxhiaj. Disa në këndim e disa të tjerë në piano. Unë jam mësimdhënës e muzikës në shkollën Zanel Hajdini tash e 5 muaj dhe pikërisht se si kam ardhur këtu në shkollë, më është dashur që të formoj grupin e koristëve të shkollës, por duke parë që shkolla ka shumë talent, qoftë në këndim apo edhe në gjërat e tjera sa i përket anës muzikore, e kam parë të arsyeshme që të krijoj edhe grupin e pianistëve të shkollës, ku i kam përfshirë vetëm klasat e nënta. E kjo ka ardhur pikërisht për arsyen sepse është viti i tyre i fundit që janë në këtë shkollë dhe pse jo të kenë kujtime të bukura në lidhje me lëndën e muzikës. Unë si mësimdhënës jam shumë e kënaqur me gjithë punën që kanë bërë me këta nxënës dhe me gjithë rezultatin që ata kanë arritur të kenë në sajpërket lëndës apo të kenë në piano. Gjithashtu, ju vetëm sa e patë që disa prej tyre edhe kanë arritur të mësojnë pjesë të shkurtra instrumentale në piano dhe për këtë gjë jam shumë e lumtur. Sa i përket të pjesës së kurit të shkollës, kemi një numër jashtëzakonisht të madh të cilët janë pjesë së kurit të shkollës. Këtu mbrapa me janë vetëm 18 nxënës, por ne përgjithsisht në kurin e shkollës i kemi afër 30 nxënës, të cilët janë aktiv gjatë tërë kohës, por këtu kemi zgjedhur vetëm një grup më të vogël të tyre. Po ashtu kemi edhe grupin e valltarëve të shkollës dhe grupin e sërikëngëtarëve. Pra jemi zgjeruar pak më shumë sa i përket lëndës së muzikës, por gjitha këto aktivitete ne i mbajmë gjatë në fakt pas përfundimit të mësimit për shkak të mos vendimit të orëve të tjera mësimore. Por ndonjëherë kur kemi raste që ne duhet të përgatitemi për ndonjë program apo ndonjë paraqitje televizive, ne duhet që t'i shpeshtojmë ato, por ndoshta ndonjëherë edhe t'i pengojmë mësimdhënësit e tjerë. Kështu që ne zakonisht të provat i bëjmë gjatë pas mësimit, siç e thash. Kemi pasur raste kur kemi qëndruar edhe deri në orën 7 të mbrëmjes, pra nxënësit janë shumë entuziast dhe janë shumë të përkushtuar që të mësojnë edhe të japin maksimumin e tyre. Kosovarja Almedina, Uroni, Agona, Omeri e shumë nxënës të tjerë, kohët e fundit në ndrejtimin e Lirijes, kanë filluar që të mësojnë piano. Se cilin nga ta, përfërmoj disa sekuenca të shkurta me piano, edhe pse asnjëri nga ta nuk ka mësuar ose ka pasur një huri për këtë instrument më herët. Unë quhem Kosovare Grisholli, jam nxënëse e klasës së 9 dhe është hira e parë që marr pjesë në grupin e pianistëve dhe kjo gjë më pëlqen shumë. Mua më ka pëlqyer gjithmonë pianoja dhe me arsimtarën e muzikës kemi filluar që të interpretojmë dhe jam shumë e lumtur. Përshëndetje, jam Medina Osmani, jam nxënëse e klasës së 9, e cila vjoj mësimet në këtë shkollë, bëj pjesë në grupin e pianistëve të kësaj shkolle, i cili zhvillohet në kuadër të lëndës muzikore me arsimtarën Lirie Haxhiaj. Ne këtu mbajmë ushtrime një herë në javë. Jam Ran Shala, jam në klasë të 9, jam pjesë e grupit të pianistëve të shkollës, e cila mbahet në kuadër të lëndës së muzikës. Piano është instrumenti im i preferuar, andaj dëshira dhe përkushtimi për ta mësuar këtë instrument është shumë i madh. Jam Aguna Kalaja, jam nxënëse e shkollës Zanel Hajdini, klasës në 9. Po ashtu jam pjesë e grupit të pianistëve të shkollës, ku jam përzgjedhur. Po ashtu është hera e parë që vjoj mësimet me instrumentin e pianos dhe më pëlqen shumë. Jam Omer Zeka në klasën 9, në shkollën Zanel Hajdini, jam pjesë e grupit të pianistëve. Është hera e parë që luaj piano dhe jam shumë i lumtur sepse kam mësuar shumë gjëra dhe do të mësoj më shumë. Edhe pse shumë të rinë në moshë, secili nga ta ka talent të padiskutueshëm, zëri i tyre është pothuajse perfekt. E nëse këta nxënës rrugën e muzikës e marrin edhe më me përkushtim, nuk kemi dyshim se do jenë yje të muzikës.